Si je? Mirë, si jeni ju? Këtu vendosen lesht, ne? Pa tjetër. Ku? Këtu. Sipër. Po këtu që është? Konsult. Me ty. Me mua. Lesht sipër. Me doktorin. Pse zgjodha pikërisht klinikën Advanced? Sepse janë më të vjetrit, me çmimet më konkurruese dhe më të besueshmi. Përshëndetje. Si jeni? Mirë. Ju jeni doktori, eh? Yes, jam doktori Denisi, Po ka je Denis? Turkey. Turqi. Po. Po ku je në Turqi ti? Nëse. Kjo pasqyra, çka ka mirë kjo? Ask you, what are you gonna do with that? For hairline. What was your score in vizatim teknik? Si politikanët jeni edhe ju, doktor. Lesht premtoni edhe ju. Po jo mani premtimin. Na shef pasojat e shkollës fillore. U na kapte mësuesi për flokësh. Ju e di që unë zgjadhi gjithmonë duhurin dhe e di që do më besoni, kështu që hajde provojeni, jo se po ju them unë, po se po e provoj vetë për këto dy cepat këtu. Vetëm cepat, për këto cepat këtu, tak, shpeshtim quhet. Të gjithë në Advanced.